Krishtlindja është e bardhë, vjen me mesazhe, por edhe me një domethënie të veçantë. Shkodra në vetvete ka në simbolikën e saj Krishtlindjen. Besimi katolik i rrënjosur në shekuj është simbol i këtij qyteti. Këtë vit, në këtë Krishtlindje, report televizion është ndalur në një nga simbolet e Shkodrës, pranë Zojës së Këshillit të Mirë, apo siç të gjithë në Shkodër e njohin, Kisha e Zojës. Zoja Bekume është me të vërtetë, Zoja Maria është aja që me të vërtetë Zoti asaj është ofru për me në dhanë Zotin, me në dhanë Jezu Krishtin, në përmjet saj, në përmjet një gruje të jashtë zakonshme, një gruje hirë plote, një gruje që për deri sa Zoti e ka zgjallë si matë miren, dhe me thanë që unë fjallë të mjejën fakta. Kisha vetë edhe për vendin ku është i bamë, se është i bamë aty ku Zoti na ka dhënë me bollek, po themi, natyren, ujin, hapsinën, kodrën, gurin, lulen, pemen, që është shumë rëndësishme për të dyja, edhe si figurë kishtare, po edhe si pozicion gjeografik. Përgatitjet në Kishën e Zojës për kohën e ardhjes ka nisur për javësh, ndërkohë që për besimtarët, festa e Krishtlindjes është një moment lutjeje, por edhe reflektimi për të gjithë, në mënyrë të veçantë për familjen. Mendoj se është një mesazh shumë i mirë që pa sakrifica dhe pa mbështetje ne nuk mund të kena një familje të shëndoshtë. E ku më mirë se në prehnjën e Maris të asaj që ka sjellur në jetë shërbuesin ton mund të festohet më mirë, prandaj duhet të kërkojmë Zojes ndërmjetësimin që të gjithë ne ta presim sa më mirë shërbuesin ton me zemrat hapura, edhe Shkodra veçanërisht gjithmonë ka pasur një devotshmëri të madhe për nanën e shërbuesit, edhe prandaj kjo gjë e bën këtë Krishtlindje shumë të bukur edhe na afron edhe më tepër me Zojen dhe me Jezusin. Sa më shumë dashni mungon. Dashnia, sa më shumë të jenë afër njëri tjetrit, sa më shumë të ndihmojnë ata që kanë nevojë, ashtu sikur është edhe mesazhi i Zojës kur jep për me rastin e këtyre Krishtlindjeve. Betlehemi personifikon këtë fest dhe vetë besimtarët tregojnë mënyrën se si është realizuar këtë vit, ndryshe nga herët e tjera, ku në Kishën e Zojës, angazhimi ka qenë më i madh. Si që shikojmë këtu kena edhe Betlehemin e punum me shumë kujdes nga stafi shenjtërorës, edhe është mirë me shiku me kujdes edhe me kundru Betlehemin gjatë saj kohe, sepse rrezikojmë, siç thotë Papa Francesku, me ra prej asaj që quhet një lloj konsumatorizmi i Krishtlindjes, një lloj prirje që ta kthejmë në materialiste këtë fest, ndërkohë që të harrojmë pjesën më të rëndësishme që është ajo shpirtënore. Dhe pikërisht duke pa këto personazhe arrim me kuptimin e vërtet Krishtlindjes që është drita që ka ardhë për ne, që është Jezusi, familja.
çfarë përcjell ndoshta në pak fjalë duke shpjeguar shkurtimisht i gjithë ky punim fantastik në fakt i Betlehemit që është bërë pranë kishës Zojës? Përcjell do të kisha thënë kryesisht edhe thjeshtësinë dhe përulësinë e ardhjes së Krishtit, sepse Krishti është edhe Zot, e mund të kishte ardhur në mënyra nga më të ndryshme, nga më të madhështore, por ka zgjedhur pikërisht mënyrën më të thjeshtë dhe më të përulën për me ardhur, dhe është pikërisht një stall. Në qytetet ose qytetet më të vogla të Jeruzalemit që është Betlehemi, dhe pikërisht aty ku ishin barint, që ishte edhe profesioni, le të themi, jo shumë i respektueshëm, ata qëndronin gjatë gjithë ditës me kafshët, edhe pikërisht aty zgjell Jezusi për me linë, edhe kjo na jep shumë shpresë. Kjo na tregon që Jezusi ka ardhur për gjithë secilin prej nesh, por sidomos për nevojtarin, sidomos për të varfrit, edhe për ata që në zemër janë më afër tij, edhe pse ndoshta në mënyrë materialiste jo. Prandaj kjo është edhe kuptimi i vërtet i krishtlindjes, le t'i lajmë materializmat dhe të fokusohen atë shpirtënoria, sepse vetëm kështu kena me shumë më mirë prit siç duhet Jezusin edhe në zemrën tonë, edhe në shtëpinë tonë. Kisha e Zojës ka edhe një histori të veçantë. Është një nga kishat më të ralla në Ballkan, por ka edhe një formë shtektimi dhe rikthimi. Shtektimi në shekullin e 14, për të rikthyer sërish pas vizitës së Papa Gjon Palit të dytë në Shkodër në vitin 1993. Shenoria e Zojës Këshillit mirë faktikisht është një objekt historik kulti i qytetit të Shkodrës, sepse kemi dhëna historike që ky objekt daton që në shekullit 13-14. Pra, të dhënat e para flasin për një shetnore e cila ishte vendosur pikërisht në këtë vend ku është sot. Ajo shetnore është shkatruar pastaj gjatë periudhës së pushtimit osman, dihet edhe nga historia dhe vetë nga legjenda që vetë ikona e Zojës së Shkodrës u shkëput nga muret e kësaj shtetënore, dhe legjenda thotë që në mënyrë të mrekullueshme u transportua nga engji drejt Gjenacalit. Aty normalisht ne duhet kuptojmë pastaj se cili ka qenë konteksti historik që ka bërë mujtën këtë lëvizje. Gjenacano ishte një vend i rëndësishëm, sidomos e familjeve të mëdha të Romës. Për shembull, një prej familjeve është familja Kulona, që ka nxerr disa kardinaj apo dhe pap. E një nga papët e kësaj familje është Martini i 5, i cili kishte edhe, si më thënë, rezidencë të shtëpisë të pushimit aty në Gjenacano. Sipas edhe historisë, sipas edhe shkrimeve, thuhet që mi gjitha Martini i 5 ka pas një nisëm, disa reforma, por a ka një nërë, po thëjmë, ato personajet papët kryesor që ka insistu për hapjen e kultit Marisë. Kjo edhe sidomos në linje, kjo edhe pjesën e Shqipnisë, edhe në Mezdhe. Kjo që besoj edhe lidhet historike ose arsyet historike gjinden. Dihet që shumë shkodranë gjatë asaj kohë lëvizën nga qyteti Shkodrës, nga qyteti që ishte si për Kodrës, pra në rënojat e Krishtlindjes së sotme, po ashtu edhe nga lagjet që ishin për rrëth Kodrës së Krishtlindjes. Dhe të shumë të ishin shkodranë që u vendosin pastaj kryesisht në Itali, në këtë ishull dhe në Apenin, në zonat të ndryshme, dhe besohet se kështu ka nodhë dhe lvizja, mund themi, e ikonës Zojës së Shkodrës, pikërisht sepse shkodranët ishin shumë të devoshëm karshisajt.
Një fakt tjetër interesant, ne në 2017 kemi organizu, ishte 550 vitori I shpërngullit e afreskut. Edhe kemi organizu realisht një sërë, ceremonisht, por nërë tjera një konferencë shkencore. Edhe kemi pas mundësi për me ba analizat shkencore të këti afresku që është në Gjenacano. Një gjë është interesante. Fakt, edhe kjo nuk është e mjaftueshme me e vërtu shkencërisht, por një gjë interesante. Si mas analizave, materiali që është përdor për ata fresk që nëllët në Gjenacano, pra ikona e Zojës së Këshillit, një afresku, ai material nuk figuron askum në zonën e Lacios, o në zonën e Romës, apo në zonën Italisë. Kjo thot shumë, dhe shë ne saksisht nuk e dim se nga ka ardhë, kush e ka bo, a është e vërteta për jo, por ama indicje, prova, se me thonë nuk kemi të mjaftun, po indicje kemi. Të njësë nga kjo aspekt shkencor, duke njësë edhe nga, po thëmë, trashëgimia e popullit, për shpirtnia, devocionet që kanë, krashizojës, besoj se diçka është. Dhe ne kemi vetë barletin I cili në veprën e ti rrëthimi Shkodrës tregon që në momentet më të vështira gjatë rrëthimeve, si gjatë rrëthimit e parë, po ashtu dhe gjatë rrëthimit e dytë, pra Shkodranet I drejtoheshin në lutje pikërisht Zojës së Këshillit, mirë Zojës së Shkodrës, për t'i mbrojtur ato dhe për të mbrojtur dhe fatet e qytetit. Duhet të thënë se shenjtëria pastaj është ndërtuar me kalimin e shekujve përsëri dhe ajo është rindërtuar në shekullin në fillim të shekullit të 20, një projekt të iniciuar fillimisht nga austro-hungarezët, pastaj të kompletuar ose të përfunduar nga italianët. Kjo shenjtore ka qenë mjaft e bukur pastaj edhe për nga stili dhe nga materialet që janë përdorur për ta ndërtuar atë. Fatkeqësisht edhe ai objekt, pra I dytë mund të themi, është shkatëruar gjatë periudhës së diktaturës komuniste. Jemi në fund viteve 60 tashmë dhe siç e dim Shqipëria në vitin 1967 u shpall vend ateist, një fushatë shkatërrimtare u përplas në objektet e kultit dhe kësaj le të themi nuk I shpëtoi as shenjtëria e Zojës së Këshillit, mirë për të ardhur pastaj edhe një herë pas viteve 90 ku domethënë se shumë është vizita e Papës Gjon Pali I dytë. Ishte papa I parë që shkelte tokën shqiptare në prillin e vitit 1993 dhe një nga ndalesat që ai bëri gjatë asaj vizite të shkurtër duhet të thonë dëbëtorësh në Shqipëri ishte pikërisht edhe ky vend këtu ku në rrënojat e shenjtorës së Këshillit mirë pra ai bekoi gurin e parë dhe shenjtora u rindërtua për të marrë këtë formë që ka ajo sot. E vërtet është që papa Gjon Pali II, tashma shejt, në këtë vit ishte edhe 30 vjetori I ardhes së tij në Shqipëni, sidomos në Shkodër, janë të mrekullueshme ato videot dhe fotot, kur tashma shën Gjon Pali II do të ndalohej këtu, në këtë shejtnore, atëherë ishte një rënoj, sepse nuk ishte ndërtuar akoma, por këtu përballë figurës së nënës së Këshillit mirë, që i kërkon kësaj zoje që këti vendi t'i japin bekim, t'i japin mbrojtje e t'i japin paqe. Është interesante në fakti që në të ultim të shën Gjon Pali të dytë, ai do t'a sjellin nga Gjenacanoja këtë ikon që është mas meje. Kjo që e vendosëm këtu është dhurat nga shën Gjon Pali dytë. Si me dasht, me theksu faktin që Virë Gjera Mari e ka vendin këtu. E ka vendin në Shkodër. Rektori I Zojës së Këshillit të Mirë, Dom Artur Jaku, këtë krishtlindje e kremton në këtë detyrë, ndoshta duke I përngjasuar deri diku, edhe pajtore së Zojës së Shkodrës. Prej 6 vitesh ai ka studiuar në Vatikan, duke ju besuar më pas kjo detyrë e rëndësishme nga konferenca I peshkvore shqiptare. Kjo shejtnore, realisht është shejtnore kombëtare, është nën varsin e konferencës I peshkvore shqiptare, edhe si e tillë realisht I përket gjithë Shqipnisë. Biles, unë do thosha edhe ma shumë se Shqipnisë, në kuptimin I përket gjithë popullit shqiptar,
ato që janë në Kosovë, ato që janë në Malzi, ato që janë në Maqedoni, edhe ato që jetojnë në diasporë, në migracion. Në këtë kontekst, besoj që vetë pesha edhe hapsina që molon kjo shejtnore në kuptimin se pajtore e popullit shqiptar, besoj që kuptohet sa e rëndësishme është për Shqipninë. Zoja e Shkodrës është një lidhje e pandarë me Shkodrën. Shprehet në intervistën e tij për Report Televizion, Dom Arturiaku. Biles ka shkrime, ka poezi që shumë herë thojnë Shkodra e Zojës, e Zoja e Shkodrës. Një farë mënyre dojnë me identifiku praktikisht Shkodrën me Zojen. Nuk ka shte pa vend, sepse ne e dim edhe nga burime historike, nga fakte që realisht Zoja Bekume, Virë Gjeramari, është kena ajo që e ka ullheq, e ka shetnu edhe e ka mrojt në vazhdimësi popullin e Shkodrës, por edhe popullin shqiptarë. Në mesazhin e Krishtlindjes, Dom Arturiaku tregon për luftrat që sot janë aktuale në globë, në vendin ku lindi Jezusi, sot në konfliktin Izrael-Palestin, por edhe në luftën e Ukrajinës. Besoj që nga lufta askush nuk del i fitum, thoshte Papa Francesco, edhe duhet kuptu që pikrisht në token në cilin ka lindë vetë Krishti, Betlehemin, pra Palestina e sotshme, është vendi ku po bëhen masakra të mëdha në njerëz të pafajshëm, civil të pafajshëm, fëmijë, gra, burra, të smur, edhe mendoj që dramat më se kaq nuk ka. Atëherë ç'a duhet i kërkojmë, si duhet me kenë mesazhi i kësaj feste? Duhet i kërkojmë Krishtit foshnje që të vendosin paqen në ato vende. Po ashtu edhe Rusia me Ukrainën, sa familje detyrohen të shpërngulen, të lanë të ardhmen, të lanë banesa, të lanë tokën e vetë, për shku sepse friga e luftës, dhunimet janë pa masë, pa numër në ato vende. Prandaj, mendoj që nuk ka lutje ma të fuqishme se kjo, të kërkojmë Zotit, ai që është autori i paqes, ai që është paqe vërtet, që botës të sjellin paqen. Në këtë kohë ka të shumë të razume. Dom Arturi ndër të tjera flet edhe për emigrimin e shqiptarëve, një fenomen global që ka prekur normalisht edhe Shqipërinë, por në mënyrë të veçantë Shkodrën. Shëngjën pale dytë na ka sjellë Zojën, pikrisht më thanë që Zoti është këtu, Zoja është tu e pranishme. Ne, shqiptarët, e kanë vendin këtu në Shqipëri. Sigurisht, të jetosh në një vend huaj ka avantazhin e vet, sepse bota është e tillë. Emigrimi është fenomen i përgjithshëm, që kur ka lindë njerëzimi, njerëzit emigrojnë sa në vend tjetër, por duhet kuptuar një gjatë që ky lloj emigrimi në Shqipëri, ky fenomen kaq masiv rresht po dërmon armën e vendit tonë. Me besoni, unë këtu në këtë shejtnore, me që është edhe shejtnore kombëtare, e frekuentojnë besimtarë nga zonët të ndryshme dhe nga qytetet të ndryshme. Jam dëshmitar okular sa herë sepse vinë jo për të folur, jo për të diskutuar, prind, të cilët me lot përfaqe kërkojnë sepse thotë kemi fëmijë jashtë, kemi fëmijë pa letra, janë në emigrim, kanë probleme. Kjo tregon që realisht është një dramë sepse tash prind janë këtu por plaken. Kush kujdeset për to? Pasonia është këtu, por s'ka kush kujdesi për to. Pra e gjitha kjo, praktikisht është një dramë për vendin tonë. Atëherë, cili duhet të jetë edhe mesazhi në këtë festë të Krishtlindjeve? Ti kërkojmë Zotit që realisht të na japin të forcën, vullnetin, në mënyrë që të mundna, e sidomos shqiptarët, të mundën me ndërtu të ardhmen në këtë vend. Sepse ky vend është kaq shumë i begat, ka kaq shumë mirësi, ka kaq shumë dhurata, ka kaq shumë praktikisht begati, saqë mund t'na kenë zili edhe Evropa në vendin që kemi. Kisha e Zojës ndriçon mbi Shkodër në këtë Krishtlindje, si një mburoje e qytetit
që përcjell mesazhe harmonie dhe solidariteti për të gjithë.